تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، جيت لفظية تكون بتم الله زوت كريسة Ata e falenderojmë, ata e lavdrojmë dhe i shprehim lavdi, pre ti kërkojmë dim dhe pre ti kërkojmë falje, kërkojmë mbrojtje tek Allahu i gjithfuqishëm nga e keqja e vetes son dhe nga vepra tona të këqia. Kë udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, dhe kë e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt përveç Allahut një, i cili nuk ka rival dhe nuk ka ortak, dhe dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, salavatet dhe selamet e shumë të atë Allahut qofshin për të, për familjen e ti dhe të gjithë shokët e ti, si dhe të gjithë ata që e ndjekin udhën e tyre deri në ditën e gjykimit. Mëtej, o Allah, në bëj të dobishme atë që na ke mësuar, në mëso atë që na bën dobi dhe në ashto diturin. Du në fillojmë me një libër të çmuar, një libër të shkurt, por me vlerë shumë të madhe, i shkruar nga shekhu jon edhe imami sunetit kësaj kohë, shekh Rabi ibn Hadi al-Madkhali, Allahu e ruajt dhe jazgjat jetën në shërbim të islamit dhe sunetit. Është libër që, të më thënë, baza e librit është prej librit të Sahihul Bukhariut, të pjesa që quhet Kitab al-i'tisamu bil kitabi was sunna, do të thënë kapitulli i kapjes për Kuranin dhe Sunetin. Është, do të thënë, prej Sahihul Bukharit, pjesa me hadithet që flasin, që janë nxitje dhe udhëzim për të kapë pas librit Allahut dhe sunetit për nga merit sallallahu aleyhi vësallem. Kjo tem, pa dyshim se është prej temave më të rëndësishme, të cilës i kanë kushtu rëndësi djetartë e gjitha kohrave, edhe kanë shkru edhe libra të veçantë, që flasin veç për këtë tem, ose libra, ose kapituj, dhe më thonë që janë brenda librave të akides, ose librave të hadithit, që i tregojnë argumentet për rëndësinë kësaj çështje. Nuk ka dyshim se kapja pas librit Allahut edhe sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është kapje për Islamin, se e gjithë çka përfshin Kurani dhe Suneti, ajo është Islami. Edhe ne jemi të urdhëruar që të kapemi plotësisht pas Islamit, siç ka thënë Allahu i lartësuar, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, do të thonë kapuni që të gjithë për litarin e Allahut, edhe mos u përçani. Dhe kjo fjalë wa'tasimu, do të thonë, është folje në mënyrën urdhërore, pra që përkthejmë kapuni. Kjo është ajo që e marrin dietarët si titull disa librave ose titull të kapitujve në disa libra. El-i'tisam, të më thënë, kapja pas Kuranit dhe Sunetit.
Sepse litari Allahut është ajo me cilën njeriu lidhet me Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe nuk ka mënyrë tjetër për robin që të lidhet me Allahun përveç përmes asaj që e ka zbritur Allahu i lartësuar. Ai është litari Allahut. Edhe Kurani, do të thënë, është litari të cilin Allahu e ka zbrit prej qiellit, dhe Suneti gjithashtu është shpallje pasi ajo që ka fol pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe ajo që ka vepru është vetëm sipas shpalljes që i ka ardhur prej Allahut. Edhe Allahu për këtë ka thonë: "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Do të thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk flet prej mendjes vet asgjë, por çdo gjë që flet është vetëm shpallje që i vjen prej Allahut të lartësuar dhe të madhruar. Dhe nuk ka dyshim se kapja për Kur'anin dhe Sunetin, ose vetë zbritja e Kur'anit edhe shpallja e Kur'anit dhe Sunetit me pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është dhunti e madhe për njerëzimin, edhe dhunti më e madhe për ata të cilëve Allahu u ka dhënë këtë dhunti që ta ndjekin Kur'anin dhe Sunetin. Aty është i gjithë udhëzimi. Aty janë lajmet për popujin e mëparshëm, edhe informacionet, do të thënë, për ato që kanë kaluar dhe lajmet dhe shpjegimet për ato që do të vinë. Do të thënë edhe ato që do të vinë në këtë dynjë, edhe ajo që do të vijë pas vdekjes. Ajo që vjen, do të thënë, pas vdekjes në jetën e varrit dhe ajo që ndodh në ditën e gjykimit dhe pas ditës së gjykimit. Dhe çdo gjë që i nevojitet njeriu të di për të shkuarën dhe për të ardhmen. Edhe çdo gjë që duhet të di se si të veproj në të tashmen, çdo gjë e gjen në librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj kapja për këtë është shpëtim. Dhe nuk ka tjetër shpëtim përveç kapjes për rrugën e Allahut, siç kam thonë disa prej dietarëve. Pra suneti i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kam thonë është sikur ania e Nuhut. Edhe dihet se në kohën e Nuhit alaihi salatu wassalam, atëherë kur gjithë krijesat kanë qenë të urdhëruar që të hipin në anijen e tij, nuk ka pas tjetër shpëtim. Vetëm kush ka hip në anije, ka shpëtu. Kurse kush nuk ka hipur, pa marë parasysh që ka mendu me logikën e ti, ose me njohurit e ti, si që ka vepru vetë djali i Nuhit, ka thonë se awi i la gjebelin, ja si muni min elme, ka thonë une do të strehojmë në një kodër, që do të mbroj prej ujit. Kurse Nuhi a.s. ka thonë, la asim el jome, min emrilla, dhe më thënë, nuk ka mbrojtës, nuk ka mundësi askusht mbroj sot prej urdrit Allahut, prej asaj që ka urdru Allahu. Kështu është edhe suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, vetëm kush hip në këtë anije, në sunetin e pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, vetëm aje është i shpëtum, ndërsa kush del, ose kush e braktis anijen, është i shkatrum, si ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, kullu ummeti jedhulun el gjenne, illa men eba. Ka thani gjithë umeti im, krejt populli, që janë gjithë njerëzit deri në ditën e gjykimit, janë umeti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, umeti të të cilët është dërgu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që për t'i thirur. Nuk është një fis i caktum, ose një popull i caktum, ose një gjuhë e caktume. Umeti Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, të cilët është dërgu ai, janë të gjithë njerëzit që kanë qenë gjallë në kohën e tij, edhe të gjithë njerëzit që do të jetojnë deri në ditën e gjykimit. Dhe ka thonë, gjithë umeti im do të hynë në xhennet përveç atyre që refuzojnë. Edhe kanë thonë sahabët: "Wa man yaba ya rasulullah?" Do thonë, kush refuzon ai dërgumin e Allahut që të hynë në xhennet? Ka thonë, ai i cili më ndjek mu, ose më bindet mua, men e ta ani, dhe khalel gjenne. Të më thënë, kush më bindet mua, dhe të hynë gjennet. Wa men asani, fekad eba. Dhe kush më kundrështon, të më thënë, kush nuk më bindet, aj refuzon që të hynë gjennet.
Pra, do thot nuk ka shpëtim përveç rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, rrugës të cilën e ka sjell pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Allahut lartësuar. Dhe ajo rrugë shpjegohet në Kur'anin, librin e Allahut dhe në sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, pra argumentet prej Kur'anit dhe sunetit që urdhrojnë për këtë janë shumëta. Edhe si që thamë, pra dietartë kanë vecu librat veçantë ose kanë vecu tema në librat e tyre që e sqerojnë një aspekt, më thonë, sqerojnë disa prej argumenteve. Edhe, po ashtu e përmendin dietartë një përngjasim me rastin kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku për t'i thirë në islam edhe gjinët, pasi misioni i Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, mesazhit cilin ja ka dërgu Allahu, si që thamë se e lash mangët për esqaru, dhe thot i përfshin gjithë njerëzit edhe gjindët, derin ditën e gjykimit. Pra, se cili shpirt i gjallë prej njerëzve ose prej gjinëve, që ka qenë kone për nga merit sallallahu alaihi wasallam, dhe që do t'jedoj derin ditën e gjykimit, është i urdhruar që të ndjeke këtë fe, të ndjeke Kur'anin dhe sunetin. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku në një vend të caktum për t'i këshilu edhe për t'i thirur në islam gjindët, edhe shumë prej gjindëve janë përgjigjë kësaj thirje, edhe fjalët e tyre i ka tregu Allahu në Kur'an, ka që tregojnë se kanë shku te populli i tyre për t'i thirë, gjithashtu, i kanë tregu se ne kemi dëgju që ka zbritur një liber pas Musajt, dhe më thënë pas Teuratit, dhe derin fund fjalëve të tyre. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka shku bashkë me Abdullah ibn Mas'udin, radhiallahu anhu, edhe i ka thanë, ti qëndron këtë vend, dhe ja ka vizatu një vij, një rreth, edhe i ka thanë mos dil prej këti rrethi, sepse do të vinë të ti njerës të ndryshëm, do më thënë do të vinë deri të ti njerës të ndryshëm. Dhe ka qëndru aty Abdullah ibn Mesudi, radhiallahu anhu, edhe thotë se kam pa kryesa çuditshme, të jashtëzakonshme, jo që shihen zakonisht, do më thënë që kanë ardhë, edhe ka thonë se cili ka qëndru vetëm deri të vija, askush, do më thënë, mu kanë afru mu, do më thënë, dhe kanë qëndru deri të vija. Edhe kuptimi pra i kësaj ndodhje është që pejgamberi sallallahu alejhi vesellem i ka thënë, e ka pyet çka pe ose a pe diçka të çuditshme me këtë kuptim, edhe i ka tregu Abdullah ibn Mas'ud, edhe i ka thënë pejgamberi sallallahu alejhi vesellem që nëse kishte dal prej kësaj vije sa maja e gishtit, atëherë do të ishte shkatru. Edhe në këtë mënyrë gjithashtu vlen pra përmbajtja ose kapja pas sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që njeriu nëse ja lejon vetes që dale prej sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sa maja e gishtit, atëherë do të shkatrohet, sepse devijimi fillon me pak, mirë po kur njeriu ja lejon ja çel derën devijimit, atëherë ai nuk qëndron me pak. Ka thënë Allahu i lartësuar në librin e tij, "Falyahdharil ladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna." Pra ta kenë parasysh truhen ata që kundërshtojnë urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sepse atyre do t'i ndodhe një fitne. Edhe ka thënë Imam Ahmed ibn Hanbal, "E tadri ma al-fitna?" A di se çka është fitne? Ka thënë fitne në këtë ajet është për kuptim shirku. Sepse njeriu lejon veten që ta kundërshtoj urdhrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam derisa Allahu ja devion zemrën, edhe shkon, do të thonë, devimi i tij deri në shirk. Si ka thënë Allahu, "Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum." Do të thonë kur ata devijuan, u lakun prej rrugës, Allahu u devijoi zemrat e tyre krejtësisht. Kur njeriu kërkon udhëzimin edhe punon për udhëzim, Allahu i jep udhëzim,
Dhe kur njeriu e kërkon për veten e tij devimin dhe hec pas devimit, Allahu ja hap rrugën e devimit. Se gjithashtu është prej rregullave të shariatit se secila vepër shpërblehet sipas, domethënë sipas llojit të veprës. Shpërblimi për çdo gjë vjen prej llojit të asaj vepre që e bën njeriu. Do thotë nëse njeriu ja lejon vetes devijimin, atëherë shpërblimi për këtë vjen devijimi. Pra si ka thonë vëllëdhine hëtëdëu, zadehum huda, dhe thëtë ata që udhëzuan, Allahu ashton udhëzimin, dhe gjithashtu ka thonë felem me zaghu, e zaghë Allahu kulubehum, edhe ata që kanë deviju, kur ata devijun, atëherë Allahu va devijoj zemrat. Prandaj shpëtimi i plot i njeriut është në pasimin e përpikt të se cilës imëci të sunetit për nga merit sallallahu alaihi wasallam. Pasi kemi në sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e kemi shëmbëltyrën më të mirë, edhe më të bukur dhe më dhe të përsosur. Jo më të përsosur, por shëmbëltyra vetëm e përsosur është pejgamberi sallallahu alejhi wasallam. Nuk ka tjetër që mund të krahasohet me pra në përsosmëri me shëmbëltyrën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Vet jeta e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është argument se ajo është i dërgumi Allahut. Do thotë nëse njeriu e studion jetën e biografinë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, vet ajo është argument se ajo është me të vërtet i dërguari Allahut. Nuk ka mangësi në jetën e tij, as nuk ka mangësi në vdekjen e tij. Pra e një kemi pa me siguri prej njerëzve të ndryshëm që kanë pasë që kanë bërë punë të mëdha në jetën e tyre, edhe kanë dhënë kontribute madhështore në jetë, zakonisht, kur flasin për biografitë e tyre, sidomos ata ignorantët që janë larkë prej udhëzimit islamit, thonë vdiq para kohë, ose vdiq pa e përfundu, ose pa i pa frytet e punës ti, do thëtë duket se ajo nuk ka qenë pra me mision, nuk ka qenë me mision i dërgum prej Allahut subhanahu wa taala. Kurse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vdekur, atëherë kur është plotësuar misioni i tij. Pra nuk ka vdek asnjë moment pa ardh fundi i misionit, edhe gjithashtu pasi ka përfunduar misioni, atëherë është kryer detyra e tij në këtë botë, edhe Allahu e ka marrë në shoqërin më të lartë. Siç kanë thonë disa prej sahabëve, dhe më thonë kër e kanë dëgju surën Nasr, idha gjaa Nasrullahi wal Fetih, e kanë kuptu se është paralajmërim për vdekjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pasi është kuptu se feja është plotësu dhe islami është forcu, është përhapë, dhe tash është kry misionit, do thot i pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, dhe ai do të largohet. Dhe prandaj do thot shëmbëltyra e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam është e përsosur në secilin aspekt. Nëse do për ta ditë se si duhet ta njohësh Allahun, atëherë nje përmes pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Nëse do ta dish se si duhet të jetë besimi i drejtë në ato që ka urdhru Allahu, ato i nje vetëm përmes pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse do ta dish se si adhurohet Allahu, atë i nje përmes adhurimit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse do ta dish si është morali i përkryer i njeriu, i besimtarit sidomos, e nje përmes moralit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe nëse do të mësosh se si duhet mu sill me familjen, si duhet mu sill me komshit, si duhet me eduku fëmijët, etj. Në secilën çështje e kemi shëmbëltyrën më të mirë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, si ka thënë Allahu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Do thotë kush pra të dërguarin e Allahut e keni shembullin më të mirë. Limen kana yurjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha katira. Do thënë ai që shpreson
në takimin me Allahun, shpreson shpërblimin e Allahut, edhe shpreson, të më thënë, për shpëtim në ditën e gjykimit, dhe ai që e përmend Allahun shumë, atëherë s'ka dyshim se ka shembullin më të mirë të dërguarin e Allahut, sallallahu aleyhi wasallam. Për aspektet e shembulltyrës më të mirë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të vërtet mund flitet edhe shumë. Por këto janë vetëm si përkujtime. Edhe tham se këtë libër Sheikh Rebia e ka nxjerr prej librit të Sahihul Bukharit, këtë kapitullin për kapjen e sunetit pas, për kapjen pas Kuranit dhe sunetit. Edhe këtu janë disa hadithe, këtu i ka përmendur 12 hadithe nëse zgaboj, që janë, du më thënë, libër i shkurt, mirë po ka me të vërtet kuptime të rëndësishme. Edhe vetë titulli, ashtu e ka do më thënjen, që do thotë knaqësia e lexuesit, ose do më thënë knaqësia e ati që i lexon, me dobi menhexhie dhe mësime edukative. Do më thënë dobi për menhexhin e drejt edhe mësime për edukim prej kapitullit El-Itisam bil-Kitab was-Sunna prej Sahihul Bukharit. Sahihul Bukhari është libër madhështor, mjafton kur përmendet emri Sahihul Bukharit, të secili musliman ndjen sjell knatësi dhe respekt. Domethënë prej suksesit që ja ka dhënë Allahu subhanahu wa taala është që ja ka dhënë Imam Bukharit dhe këti libri është që i gjithë umeti, gjithë muslimant e kanë pranu si libër të sakt. Edhe kuptohet nuk ka libër të sakt 100% përveç librit Allahut, se cili ka mangësi, mirë po në përgjithsi Sahih Bukhari është libri më i sakt i shkruar prej njeriut. Më thonë, libri numër 1 që është shkruar prej njerëzve është libri Sahih Bukhari. Dhe selefët i kanë kushtu rëndësi të madhe, pasi është libër që përfshin hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe ato janë hadithe sahiha. Edhe i kanë kushtu rëndësi, e kanë lexu. Do të thonë prej bereqetit që kanë pas në mexhliset e tyre, ka qenë që në mesin e tyre është lexu libri Sahih Buhari. Pasi janë, dhe më thënë, fjallët për nga merit sallallahu aleyhi vësallem, edhe prej ti ka mësime të shumëta, prej atyre haditheve kuptohet feja, dhe më thënë, fitohet kuptim i gjerë i fejës, fiqh, kurse ka thënë për nga merit sallallahu aleyhi vësallem, men juridillahu bihi khajran, ju feqihu fit din, kujtë ja do Allahu të mirën, ja mundëson ta kuptohi fejnë. Dhe me leximin e librit Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, s'ka dyshim se njeriu merr kuptim të sakt të fesë. Kurse me leximin, kur njeriu ja e anashkalon, do të thonë Kur'anin dhe Sunetin e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, edhe angazhohet me libra të njerëzve të tjerë, atëherë i paksohet kuptimi edhe i paksohet gjithashtu mençuria. Kurse selefi tham i kanë kushtuar rëndësi këtij libri dhe janë marrë me dituri, me thelbin e diturisë, do të thonë me mësimin e Kuranit edhe mësimin e Sunetit. Prandaj për këtë shkak kanë përsërit shumë herë dietar se kanë thënë kelamus selef qalilun kathirul baraka, do të thonë fjalët e selefit janë të pakta por me shumë bereqet, me shumë, do më thënë, ka bekim në ato fjalë, edhe kurse kelamul khalef, këthirun, kalilul bereke. Do më thënë, ato fjalë të njerëzve të më vonëshëm, janë të shumë ta, mirë po kanë pak bereqet, kanë pak mirësi. Ose, si që në tregoj vlajon gjatë rrugës, Sheikh Abdullah Bukhari, ka thonë, madje unë e themë, s'kanë hiqë bereqet. Do më thënë, shumë prej fjalëve, të njerëzve të kohës sonë,
janë fjalë të shumta, mirë po pa bereqet në to. Edhe nëse kanë bereqet, është i pakt. Kurse në kohën e selefit, bereqeti ka qenë i shumt, sepse ata diturinë e kanë marë thelbin e diturisë, librin e Allahut, sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kanë punu me atë dituri. Kjo është bereqeti diturisë, dhe më thënë dituri e sakt, edhe punë, veprim i sakt. Dituri dhe vepër. Nuk ka, nëse mungon njara, tjetërës i hiqet bereqeti. Dhe më thënë, qofë se ka vepër pa dituri, ajo vepër është pa bereqet. Nëse ka dituri dhe nuk vepron si pas saj, gjithashtu ajo dituri është pa bereqet. Pra, selefi e kanë mësu librin Allahut, edhe i kanë mësu këto librat e hadithit, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, edhe sunenet që janë të njohura përgjësit e muslimant, dhe më thënë librat e sunetit. Prej këti libri, pra kjo kapitull, këtu thamë ka përmendur 12 hadithe, në hadithin e parë, thot Imam Bukhari, rahimahullah, ka thënë haddethena Jahja ibn Bukejr, pra në ka të regu Jahja ibn Bukejr, ka thënë, në ka të regu Lejth ibn Uqail ibn Abi Shihab, Lejth ibn Uqail, ka thënë, an ibn Shihab, të më thënë transmiton nga ibn Shihab al-Zuhri, i cili ka thënë, akhbarani Anas ibn Malik, më ka të regu Anas ibn Malik, thëtë, annahu semi'a Umar, al-Ghad, hina baya al-Muslimuna Aba Bakrin. Më thënë se Anas ibn Malik, thëtë, e kam dëgju, Omerin, radhiallahu anhu. Të nesër men, pasi muslimant, ja kanë dhënë besën Ebu Bekrit. Thot, wastawa ala mimberi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, ka hip mbi mimberin e të dërguarit Allahut, sallallahu alaihi wasallam, Omeri pra. Edhe, thot, të shahede, qabla Ebu Bekrin, e ka thënë shahadetin, ka fillu pra me mbajt hudbe, ose ligjerat, fjalim, në pranitë e Ebu Bekrit. E ka thonë shahadetin edhe ka thonë, emma ba'd, mëtej, fekhtar Allahu li rasulihi sallallahu aleyhi wasallam, alladhi indahu ala alladhi indakum. Ka thonë, Allahu e zgjodhi për të dërguarin e ti, atë që është të kaj, të Allahu. Edhe, du më thënë, i dha për parësi asaj, për para asaj që është të kju. Pra Allahu e ka zgjedhë për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam atë që ka ai dhe jo atë që keni ju dhe ka thonë wa hadhal kitab alladhi hada Allahu bihi rasulakum, pra ka thonë ky është libri me të cilin Allahu e ka udhëzu të dërguarin tuaj, ka thonë fakhudhu bihi tahtadu lima hada Allahu bihi rasulahu, pra mereni këtë liber, Kuranin, kapeni fort, edhe do të udhëzoheni në atë rrugë të cilën, me të cilën Allahu e ka udhëzu të dërguarin e ti, sallallahu aleyhi wa sallam. Omer ibn al-Khattab, radhiallahu anhu, ka qenë njëri i madhë, edhe ka qenë i madhë edhe në mesin e sahabëve, ka qenë i respektum dhe njëri që ja kanë dëgju fjalën, ka, gjithashtu Omeri radhiyallahu anhu bashkë me Ebu Bekrin radhiyallahu an kanë pas pozitë lartë te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe në shumë hadithe, numër të madh haditheve përmendet që ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me Ebu Bekrin dhe Omerin, ose vet përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dehaltu ana wa Ebu Bekrin wa Umar. Dhe më thënë, kemi hi unë Ebu Bekri dhe Omeri, shkum unë Ebu Bekri dhe Omeri, etjer. Dhe më thënë, në hadithet shumëta që të rëgonë se këta janë, ashtu si kanë qujtë sahabet, sahiba Rasulillah, sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, dy shokte për Omerit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe këta kanë qenë dy, më thënë, ministrat e për Omerit, sallallahu alaihi wasallam. Dhe më thënë, shokt pandashëm edhe shoqërues dhe ndihmës të përhershëm të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kur ka vdekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka ekzistuar një
rrezik afatskurt për përçarje mes muslimanëve. Do të thënë ka dalë një shkak që ka sjell frikën e përçarjes mes muslimanëve. Se kanë kur ka vdekur prapë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ensart janë të bu edhe kanë thënë do të zgjedhim një prijes prej nesh, një prej jush, një prej ensarve, një prej muhaxhirve. Edhe kjo mundet me shkaktu pra përçarje mes muslimanve pas një kohë. Në qëfë se një udheqës e kanë një grupi muslimanve, një udheqës e kanë një grup tjetër, atëherë vjen deri te ndarja dhe përçarja. Edhe kjo gjithashtu është mësim për neve, sepse është mësim se rruga e vetme, rruga e drejtë është një rrugë e vetme, nuk ka shumë. Një rrugë është rrugë e shpëtimit, dhe muslimani duhet ta ketë një udhëheqës, që është pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Do të thonë një udhërrëfyes, librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do thotë kur kanë thënë ansart kështu, kanë thënë një udhëheqës tjetër prej nesh, një prej muhaxhirëve. Ka thënë Omeri radhiyallahu anhu, ka folë, do thotë nuk ka prit dikush tjetër të flasë. Ka thonë, o ensar, a nuk e dini se i dërguar i Allahut, sallallahu aleyhi wa sallem, e ka urdhru Ebu Bekrin që të bahet imam, të më thonë, të pri njerëzve në namaz. Edhe kjo është argument shumë i fuqishëm. Të më thonë, dikën që pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem e lë të pri njerëzve për çështjet e fesë, a nuk është ai më parësor që tjetë prijes për çështjet e dunjas. Të më thonë, ai që e ka zgjedh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që tjetë prijes për një ibadet. I ka thënë, pra ju e dini se i dërguari i Allahut e ka urdhru Ebu Bekrin që të pri në namaz, atëherë cili prej jush dhe më thënë i knaqet shpirti që t'i dale për para Ebu Bekrit, pra që e ka caktu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, a jini ju me zemër të atil që do një dil një para Ebu Bekrit, dhe kanë thënë ensart, në udhu billahi en në të kaddeme Ebu Bekrin. Dhe më thënë Allah në rujt që ti dalin për para Ebu Bekrit. Dhe me ketë është zgjidh kjo qështje dhe janë bashku gjithë muslimant me iqma që Ebu Bekrit duhet të jetë prisi edhe zëvendësi për pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Dhe pas kësaj të gjithë muslimant ja kanë dhënë besën Ebu Bekrit radhiyallahu anhu, edhe e kanë, do të thënë, i kanë dhënë besë për lojalitet, edhe e kanë pranuar për udhëheqës Ebu Bekrin radhiyallahu anhu. Do thotë askush prej muslimanëve nuk e ka kundërshtuar këtë. Por duhet ta kemi parasysh se si ka qenë gjendja e muslimanëve sahabeve, do të thënë atë ditë edhe të nesërmen edhe ato ditë kur u ka vdekë i dashuri i tyre, edhe ai që ka pas përparësi te ata më shumë se sa vetja e tyre. Si ka thënë Enes ibn Malik radhiyallahu anhu, kur pra ai ka qenë 10 vjeçar kur ka bën hijret pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe thotë që e mban mend, do të thonë atë ditë kur ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, çdo gjë në Medinë u ndriçu. Kurse atë ditë kur vdiq pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, çdo gjë u erësu. Edhe thot se neve na dukeshte sikur nuk e njohim veten ton kur, do të thënë, në ato momente kur kanë vorrosur pejgamberin sallallahu alajhi wasallam e kështu me radhë. Dhe kuptohet se muslimanët kanë qenë shumë të shqetësuar, edhe atyre u është errësu bota nga kjo ndodhi, edhe nga kjo punë e papritur, do të thënë, kur dikush ka dashuri të madhe për dikën, nuk mendon se ai mundet me vdekë, edhe nuk mendon se mundet munda prej ati. Kështu që për këtë shkak disa prej sahabeve kanë mohu, kanë thënë nuk ka mundësi me vdek pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai ka shku si Musa alajhi salam, do të thonë që të flasë me Allahun edhe do të na kthehet, nuk ka mundësi, do të thotë që të vdesë, derisa këtë çështje i ka dhënë zgjidhje ose përfundim Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Sidoqoftë, nesërmen, pra ditën tjetër,
Kam bajt fjalim Omeri radiallahu anhu gjithashtu që tjetë si ngushëllim edhe përforcim i besimtarve, ka thonë emma ba'd, fakhtar Allahu li rasulihi sallallahu aleyhi wa sallam, alladhi indahu ala alladhi indakum. Pra, Allahu i ka dhonë përparësi për të dërguarin e ti, asaj që është tekaj, ajo që është e Allahu, ka përparësi ndaj asaj që është tek ju. Më thonë, ahireti është për pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam më i mirë se dunjaja. Ajo që është tek ne është dunjaja, kurse ajo që është Allahu është ahireti. Dhe Allahu i ka thonë pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam, walal akhiratu khairul laka min al ula. Do të thonë, pra ahireti për ty është më i mirë se jeta e parë e dunjas. Dhe kjo pastaj ka qenë përkujtimi, kjo ka qenë guslim për besimtarët, se ajo që e pret pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam tek Allahu është më e mirë se ajo që e ka pas në dunja. Pastaj ka dhënë një udhëzim edhe përkujtim. Ka thënë se megjithse pejgamberi jon i dashur sallallahu aleyhi wa sallam ka vdekur edhe është largu, por mesin tonë është libri që ka zbrit Allahu. Ky libër me cilin Allahu e ka udhëzu pejgamberin sallallahu aleyhi wa sallam. Prandaj merreni këtë libër, kapuni fort pas tij dhe do të udhëzoheni në udhën me të cilën Allahu e ka udhëzu pejgamberin e tij sallallahu aleyhi wa sallam. Edhe kjo nuk ka dyshim se është porosi e madhe edhe këshillë e madhe prej Omerit radhiyallahu anhu, pasi kjo është porosia edhe këshilla që na i ka dhënë Allahu dhe porosia që na i ka lënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në raste të shumta. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di." Do të thonë, ju la në mesin tuaj diçka që nëse kapeni për të nuk do të devijoni pas meje. Ka thënë Kitab Allahi wa sunnati, pra librin e Allahut dhe sunetin tim. Do të thonë që edhe këtë duhet ta kuptojmë prapë edhe prapë, ta përsërisim se kjo është kushti. Do të thonë atë që e ka lënë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, ka thonë, nëse kapeni për të, atëherë nuk devijoni. Që do të thonë që nëse e lëshoni atë, atëherë jeni të devijuar. Ka thonë, pra ju kam lënë diçka që nëse kapeni për të, nuk devijoni, është libri i Allahut dhe suneti im. Dhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka përsërit shumë herë ose në secilën hutbe, ka thënë amma ba'd fa in khayra al-hadith kitabullah. Pra fjala më e mirë është libri i Allahut. Ligjërimi më i mirë është libri i Allahut. Nuk ka fjalë më të mirë se sa fjala e Allahut. Dhe khayra al-huda huda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ka thënë sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu bid'atin dalala. Pra punët më të këqija janë të shpikurat në fe dhe se cili bidat është devijim. Të thëtë këtu përmblidhet çdo gjë që duhet të di besimtari për menhexhin e ti. Fjala më e mirë, fjala Allahut. Udhëzimi më i mirë, udhëzimi pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem. Nuk ka ndonjë fjalë me të cilën mundesh me bind dikant ose me vetveten një herë, pastaj me thirr dikant tjetër, edhe nuk ka udhëzim më të mirë të cilin e ndjek përvec se udhëzimi pejgamberit sallallahu alejhi wasallam. Dhe çdo gjë që del prej këtyre është devijim. Do të thonë çdo gjë që del jashtë këtyre, që nuk vjen prej Kuranit dhe Sunetit, është bidat dhe është devijim. Prandaj pra Omeri radhiyallahu anhu i ka porosit besimtarët me këtë porosi madhështore që të kapen për librin e Allahut, sepse librin Allahut është udhëzimi dhe drita, ashtu si që ka thonë Allahu i lartësuar në librin e ti, wa këdhalika auhajna i lejka ruham min emrina. Dhe më thënë, ne ty të shpallëm këtë shpirt që është prej urdhrit tonë. Pra Kuranin e ka quajtur shpirt që do thotë se ju jep jetë dhe gjallëri atyre që e ndjekin Kuranin. Ma kun të drime l'kitabu e l'iman, dhe më thënë përpara kësajti nuk e ke ditë se qëka është iman edhe qëka është libri.
Gjithashtu, pastaj thot Allahu, walakin ja'alnahu nuran, mirë po ne këtë e bëm dritë. Pra Kurani është shpirt, gjallëri, jetë dhe është dritë. Walakin ja'alnahu nuran, nahdi bihi men nasha'u min ibadina, por e bëm Kuranin pra dritë, me cilën udhëzojmë atë që duam prej robërve tonë, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Edhe ka thonë pra ti udhëzon në rrugën e drejtë. Do të thonë libri i Allahut është shpirti, gjallëria dhe drita dhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ai që udhëzon në udhën e drejtë të Allahut. Do të thonë udhëzimi i sqarimit. Përndryshe udhëzimi i suksesit i takon vetëm Allahut subhanahu wa taala. Thot wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, pra ti udhëzon në rrugën e drejtë. Sirati Allahi alladhi lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard, pra në rrugën e Allahut, të cilit i takon çdo gjë që ka në qiell dhe çdo gjë që ka në tokë. Ela ila Allahi tasiru al-umur, pra dijeni se çdo gjë përfundon ose përfundimin e ka te Allahu. Pastaj ka thonë gjithashtu Allahu në librin e ti, kul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi, pra thuaj nëse unë devijoj, atëherë unë devijoj kunder vetës sime. Wa in ihtedejtu fa bima juhi i leja rabbi, ka thonë nëse udhëzohem, të më thonë ai udhëzim është në bastë asaj që më shpal zoti im. Pra udhëzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është prej shpalljes së Allahut. Edhe udhëzimi së cilit njeri është nëse ndjek atë me cilën është udhëzu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj Allahu e ka urdhëru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i ka thënë ittabi ma yuha ilayka min rabbik, ose ittabi ma uhiya ilayka min rabbik, do të thonë ndiqe atë që të shpallet ty prej Zotit tënd. Nëse e ndjek atë që shpallet prej Allahut, ajo është udhëzimi, dhe çdo gjë që del prej kësaj, do të thonë jashtë kësaj, është devijim, si ka thënë Allahu, wa in ittaba'ta wa la in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min al-'ilmi ma laka min Allahi min waliyyin wa la nasir, do të thonë nëse i ndjek epshet e tyre ose ëndjet e tyre pas diturisë që të ka ardhur, pra dituria që ka ardhur prej Allahut, nëse e lë atë dhe i ndjek epshet e njerëzve, atëherë nuk ke mbrojtës edhe nuk ke mik, do të thonë përpara Allahut që do të mbrojë dhe do të ndihmoj. Dhe gjithashtu Allahu i ka urdhëruar gjithë njerëzit, ka thonë ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya qalilan ma tadhakkarun, do të thonë ndiqeni atë që ju shpallet juve, që ju zbret prej Zotit tuaj, dhe mos i ndiqni të tjerët përveç Allahut, pra pak jeni që përkujtoni. Prandaj muslimanët nuk kanë nevojë për ndonjë mundim ose përpjekje, mjafton vetëm ta mësojnë librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe aty e gjejnë gjithë udhëzimin. Prandaj duhet ta kapin fort, ta shtrëngojnë, si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, shtrëngojeni me dhëmpall, edhe ta marrin me seriozitet në secilën imtësi, secilën çështje të vogël dhe secilën çështje madhështore, qoftë ajo çështje e umetit ose çështje individuale. Në secilën gjë musliman duhet ta ndjekin librin e Allahut edhe ta kapin fort, si ka thon Allahu, ja Yahya khudh al-kitaba bi quwwa, do të thon o Yahya, kape librin fuqishëm, do të thon me kap me forcë, edhe mos me lën asnjë imtësi që të ikë prej dore, por do të thon kapje e plot, dhe, sepse nëse del ndonjë imtësi, do të thon se të rrëshqet këmba dhe del në shkatrimin, do të thon jashtë vijës së shpëtimit, edhe jashtë anijes së shpëtimit.
këtë, si që thamë ngushëllimin që në fillim e ka thonë Omeri radhiallahu anhu, ju ka thonë se Allahu e ka zgjedhë për robin e ti, për pejgamberin e ti, atë që është tekaj, që është më mirë se ajo që e keni ju. Edhe këtë e ka marë prej sunetit, pasi disa ditë për para vdekjes, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka hip në hudbe, edhe ka falendëru Allahun dhe ka thonë, inna abden, khajjerahu Allahu, bejne en ju tjehu min zahrat e dunja ma sha, o bejne ma indahu. Ka thënë, një robi, Allahu i ka thënë të zgjedhe që t'ja japet mirat e dunjas, ose t'a zgjedhe atë që është tek Allahu. Fakhtara ma indahu, dhe ai rob e zgjodhi atë që është tek Allahu. Dhe kërë ka thënë këtë fjalë, Ebu Bekri radhiallahu anhu, ka fillu të qaj. Edhe ka thënë, fedejna kebi abaina wa umahatina. Dhe më thanë, ne për ty, dhe thët, i flijojmë babalartë dhe nanat tona. Kjo ka qenë shprehje arabëve, që dhe më thanë se për ty, e jap, për të shpëtuar ty, e japë gjdo të shtrejnë që e kam. Edhe kanë thanë sahabët, ne u quditëm, dhe më thanë, transmitua si është Ebu Said el-Khudri, radhiallahu anhu, ka thanë ai, u quditëm, edhe njerëzit thanë, shikojeni këtë plak, pra Ebu Bekrin, se pejgamberi po tregon për një njeri që Allahu i ka dhënë zgjedhje, a i do të mirat e dunjas, apo të mirat që janë tek Allahu, dhe a i ka zgjedhë ato që janë tek Allahu. Kurse Ebu Bekri thotë, për ty i flijojmë babalartë dhe nënat tona. Atëherë, thotë se më vonë, sahabët e kanë kuptu, se ajtë të cilit jështë dhënë kjo zgjidhje, është pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe se kjo ka pas kuptimin se është afru vdekja e ti sallallahu alaihi wasallam. E prandaj, kur ka fol Omeri radhiallahu anhu në këtë hutbe, ka pas për qëllim këtë kuptim. Pasi pejgambert nuk vdesin për deri sa t'u jepet të zgjedhin. Më thanë, pejgambert nuk vdesin pa lejen e tyre ose pa pajtimin e tyre. Kjo është prej dhuntive të cilat Allahu u ka dhënë atyne, siç ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Musa alaihi salam, kur ka ardhur meleku i vdekjes te Musa alaihi salam, Musa alaihi salam e ka godit me grusht, edhe ja ka nxjerr syrin. Atëherë është kthy meleku i vdekjes te Allahu edhe ka thënë, ndërgove të një rob që nuk e do vdekjen. Atëherë Allahu ja ka kthy syrin si ka qenë, edhe i ka thënë, kthehu dhe thuaj ta vendose dorën mbi shpinën e një kau, edhe thuaj se do të jetoj aq vjet sa qime do të mbuloj dora e tij. Edhe atëherë i ka ardhë melekul mauti dhe i ka tregu, ka thënë Musa alaihis salam, pastaj kur të kalojnë ato vjet, ka thonë pastaj vjen vdekja. Atëherë ka thonë Musa alaihis salam tash. Do të thonë nuk ka nevojë që të pritet deri atëherë. Do të thonë secili pejgamber, Allahu ja ka dërguar melekul mautin edhe i ka lënë të zgjedhë a do që të vdese tash apo më vonë. Edhe gjithashtu ka treguar Aisha radhiyallahu anha për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam që kur ka qenë përpara se të smuret, do të thonë nuk ka tregu, ka thënë se asnjë pejgamber nuk ka vdekur derisa nuk e ka pa vendin e tij në xhenet. Edhe pastaj i është lënë të zgjedh, a do të shkojë, do të thonë në xhenet apo të jetojë në dunjë. Atëherë thotë Aisha radhiyallahu anha, kur ju vështirësu smundja pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në momentet e fundit jetës së tij, e kishte kokën në prehrin tim. Dhe atëherë i ka ratë fikt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pastaj është ngritur dhe ka shikuar drejt përpjet dhe ka thënë, Allahumma ar-rafiq al-a'la, o Allah, e du shoqërinë më të lartë. Edhe atëherë
Thot Aisha radiallahu anha, e kuptova se është ai hadithi që na ka tregu më herët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe atëherë thash, i dhen la yahtaruna, do të thonë nuk na zgjodhi neve, pra zgjodhi shoqërinë më të lartë në xhennet. Dhe kjo ka qenë prej fjalëve të fundit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma ar-rafiq al-a'la, do të thonë Allah e du shoqërinë më të lartë, do të thonë e ka zgjedhur vdekjen edhe ka zgjedhur atë që është tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu, dhe më thënë kjo ka qenë diska që është ditë të sahabët, e kanë ditur se ajo që e pretë për nga mirin sallallahu alaihi wasallam në ahiret është më e mirë se sa ajo që e ka pasë në dunja. Mirë po me gjithat, ata janë mërzit edhe janë piklu për ndarjen prej të dashurit të tyre, Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam. Transmetohet gjithashtu nga Anas ibn Malik, radhiallahu anhu, ka tregu se ka qenë një grua plak, të cilën e ka pasë emrin Ummu Ejme, dhe atë ka vizitu për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, dhe është kujdesur për ta, dhe pas vdekjes për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, ka thonë Ebu Bekri, radhiallahu anhu, i ka thonë Omerit, radhiallahu anhu, ka thonë, hajde të shkojmë të Ummu Ejmen, ta vizitojmë si që e vizitojmë të i dërguar i Allahut, sallallahu aleyhi wasallam. Edhe thotë, kur kanë shku të shpia e saj, ajo i ka pa dhe ka fillu të qaj, të më thonë, se i ka ditë zakonisht që ka ardhë për nga meri, sallallahu aleyhi wasallam, kur e ka pa Ebu Bekrin dhe Omerin, ka filluar të qaj, dhe ata dy i kanë thonë, pse po qanë, kur ajo që e pretë për nga merin sallallahu alaihi wasallam tek Allahu, është më e mirë se ajo që është në këtë dunja. Edhe ka thonë Ummu Ejmen, ma e bki, alla e kune a'lemu ennema inda Allahi khairu li Rasulillah, sallallahu alaihi wasallam, ka thonë nuk po qaj, pse nuk e di se ajo që është tek Allahu, është më e mirë për dërguarin e Allahut. Mirë po, ka thonë, walakin ebki enne l'wahje kadin kata aminës sema. Po qaj, se vahji është ndërprerë, të më thënë ka përfundu, nuk vjen shpalja më prej qilit. Atëherë, kjo i ka bërë edhe Ebu Bekrin dhe Omerin të qajnë, dhe kanë fillu të qajnë, të më thënë, bashkë me atë plakën. Kjo është një hadith, që fletë për rëndësinë e kapjes pas Kuranit dhe Sunetit, e lusim Allahun e gjithfuqishëm me emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të larta, që të na japë sukses neve dhe juve për ta kuptu drejt fejnë e ti dhe të na furnizoj kapje të fuqishme pas librit të ti dhe ndjekje të udhëzimit me pejgamberit të ti sallallahu aleyhi wasallam. Zoti jonë është dëgjues i duas dhe i vetmi që i përgjigjet lutjeve. O sallallahu a sallam ala abdihi wa rasulihi nabina Muhammad, subhanak Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ta'allam ala al-ulama, hatta ta'rif al-islam sahihan.